Sepse presupozohet që ai që shkon haxh përmirësohet, rregullohet, bëhet më i mirë, bëhet më i kujdesshëm. Nuk bëhet si puna atij që tha, kisha nga haxhi, ai shkoi ke marketi i lagjes. Tha, selam aleikum, me kapuç në kokë, pra se ishte haxhi, aleikum selam. I tha, qit fletoren, ej, zot, tha ai, xhoni, xhoni marketit. Ej, zot, tha, elhamdulillah, tha, paska bo dobi haxhi, tha. Tha, ma hap fletoren, tha, ke faqja ime, ke emri im. Po, e hapi. Tha, ma hiq emrin, e, shyqyr, tha, e filloi, ta, ta. Ma fshi, tha, e fshiu. Tani tha shkruja Haxhi Filoni. S'jam mo kështu, njeri normal. Haxhi Filoni.